Radio Lyra. Programi natës. Mirë brama dhe gjusë të ndëruar të Radio Lyrës, mirë se erdhët në programin e natës. Sonte kemi program special dhe e kemi tutuar me ata që e shkruan historinë. Mirë brama njerë dhe gjusë të ndëruar, mirë se erdhët në emisionin e programin e natës dhe shpresoj që do të kalojmë bashkarisht mirë gjërë në orën 24. Ky emision realizohet në studion e Radio Lyrës në Milius të Francës. Me juve do t'jem unë, miku juaj Agim Gashi. Ishte ndëruar, pra, ja kështu kemi filluar emisionin e natës sotme me vallën e Hamzja Sharit të ekzekutuar ose të orkestruar nga Shaqiroti. Shpresoj që jeni duke na ndjekë dhe do të kalojmë bashkarisht të mirë këto 120 minuta shoqërimit të Pas pak do të kemi edhe Mysafirin, të cilin e kemi ftuar për natën e sotme. Është një Mysafir i veçantë, por ne do të kujtojmë sante një ngjarje historike dhe dy heroj të cilët vërtet ndryshuan historinë e Kosovës duke e vrarë frikën ndaj pushtuesit serboslav. Fjala është për heroin Meha dhe babain e tij Nebihun, të cilët para 37 vitesh, po pikërisht me 13 maj të vitit 81, ranë heroikisht në një luftë pa barabartë, pra bab e birë duke luftuar kundër një shteti të tërë çfarë ishte atëherë Jugoslavia. Do shkojmë fillimisht t'ju njohim pikat shkurtra, sepse vërtet të flasësh për Tahir Mehen është ndoshta dhe me ditë e me muaj të flasim nuk është tepër, po gjithsesi nuk mund të them gjithë ato të cilat I meritojnë, po mundohem ne që brenda këtu 120 minutash të paktën ta kujtojmë këtë figurë dhe gjithmonë duke thënë lavdi për trimat të cilët vërtet e dhanë jetën, derdhën gjakun për të ardhur deri këtu ku jemi sot. Po shkojmë për shkurtimisht dhe ju njoftojmë për biografinë e shkurtër të heroit të Tahir Meha. Tahir Meha lindi me 10 tetor të vitit 1943 në prekaz të Drenicës,
ndroi jetë ose ra heroikisht sepse ai mbeti gjallë përjetësisht me 13 maj të vitit 1981. Ishte aktivist politik dhe kundërshtar i regjimit serboslav në Kosovë. Tahiri vjen nga një familje aktivistëve që kishin ndikim dhe jashtë rrethit të Kubanonin. Familja tyre është e njohur për aktivitete politike kundër sistemit dhe regjimit, dukuri jo e rrallë në prekaz të Drenicës. Familja tyre ishte e njohur për kullën e Mehajve atë të Nebihut. Tahiri është i kundër vend edhe me forcat të sistemit të pushtues dhe me 13 maj të vitit 1981 si rezultati kësaj kundërvendje vritet nga forcat policore jugosllave. Tahir Meha në këtë përleshje, sipas mediave jugoslave, vrau 9 dhe plagosi 2 polic serb për aktivitetin e tij kundër pushtuesit të shpeshherë nga adhuruesit e rrugës së tij thirrët me titullin popullor burri dheut. Gjyshi i Tahirit Emin Lati ishte pjesëtar i lëvizjes kombëtare kaçake të Kosovës, bashkëluftëtar i Azembejtës, nga bashkëluftëtarët të shijes si burr i vendit e i kuvendit Sympret i Qetës. Pas vrasjes së Azembejtës me 14 qershor të 1924, Eminin e ruajti pushkën e Azemit me admirim e krenari dhe me 1941 ja dorëzoi të birit në Bijut që ky ta ndëronte shqiptarin në mbrojtjen kombëtare të Kosovës në Sanxhakun, pjesë historike e Shqipërisë. Pushka e Azembejtës në dorën e Nebijut shkëlqeu edhe në luftën e Drenicës në udhëheqjen e Shaban Polluzhës dhe në luftën e Tahir Mehës, por historinë e kësaj familje e ka përcjell mandej edhe dëshmori i kombit të Beqir Mehaj dhe ne sonte kemi ftuar pikërisht të birën e Beqirit dhe nipin e Tahir Mehës, djalin e vllaut, por para se të pranojmë dhe të dëshirojmë mirëseardhje, ne do të shkojmë fillimisht me një këngë për Tahir Mehën dhe do të rikthehem për pak çaste të bukura në vazhdim dhe mos u largoni miq të nderuar sepse vërtet do të kemi mundësi që të njihemi drejt për drejt nga dora e parë nga i nderuari z.Ilir Meha që ka pranuar të jetë mysafir sonte, i cili aso kohë kur Tahiri së bashku me Nebihun, me babajnë e vetë, ja kthyn pushkën serboslavëve një pushtetit të krijuar artificial çfarë ishte Jugoslavia, dhe atë kohë Iliri ishte vetëm 12 vjeçar, po megjithatë mban mend shumë nga ajo ngjarje, andaj sonte në përkujtim të këtyre heronjve ne do të jemi deri në orën 24. Shkojmë në këngën në vazhdim. Dikush ma i djashkel lullet, potri Maria nuk përkullet, vjen shekujt e në prekaz ndalet, o kushtrim lufte marin malet, nuk ka forc hej qeli utrimin, Tahir Mehas njeh dorëzimin, ti hej, 20 vjet, po në pavar mikun e godet do hëj. Kush po e bën hej pushkën flak, Tahir Meha me babën plak, një kull vetëm në malësi, ball për ball me një ushtri, po shkrin hej kur babet jal, tan kun tokin e kan dal.
Në kryset dita e pjenteri, tan armisht heu I kapt meri, tureve rap hej, shkon mandata, o mordja vet hej, theket brapa, hej. Ajo pushke e takirit, nise shkret heu ndor beshirit, pushka e ti hej, 20 vjet, on ballar mikun e godet o hej. Kush po e bën hej pushken flak, takir Meha me babën plak, një kull vetëm në malësi, ball për ball me një ushtri, po shkrin hej kur babet jall, tan kun topin e kan dal, qakur edhe heu kodë shtatit, jam hej nipi jemi në lapi Ja pra, të nderuar dëgjuese, ne u rikthyem pas kësaj këngë të bukur dhe siç u thash në fillim, pra, sonte kemi mysafir të veçantë me ne është I nderuari z.Ilir I Tahir Mehes. Këtu pra kemi me ne I dëshirojmë mirë mbrëma dhe mirë se erdhe I nderuari z.Ilir. Mirë mbrëma. Zotri Agim Gashi, edhe gjithë mirëmbrëma gjithë stafit e Radio Lyrës, edhe përshëndetje mirëmbrëma për gjithë ndëgjuesit e Radio Lyrës tuaj. Faleminderit shumë edhe një herë në emrin tim, në emër të stafit dhe në emër të gjithë dëgjuesve, ju keni pranuar ftesën dhe pse përkundër faktit që keni qenë të ngarkuar me aktivitete edhe gjatë ditës së sotme dhe ditëve paraprake rreth shënimit të kësaj date me rëndësi për kombin shqiptar. Megjithatë, ju pranuat se t'jeni në mesin e tonë dhe në mesin e dëgjuesve të Radio Lyrës, ju falenderoj edhe një herë për zemërsisht. Faleminderit, respekt, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe një herë, pra dëgjues të nderuar, mysafiri ynë z.Ilir Meha, si thash edhe pore, është edhe djali I dëshmorit të luftës të ushtrisë lirimtare Besir Mehes dhe s'ka se si tjetë ndryshe nga kjo familje e cila ndër breza është dëshmuar dhe ka derdhur gjak për lirin cilën e gëzojmë sot dhe jo vetëm për këtë, po gjithsesi për bashkimin edhe të trojeve shqiptare dhe dhash zotin të ardhmen të bën aspiratat e tyre të bën të vërteta. Po I nderuari z.Ilir, si është vërtet si ndjeni ju tash pas 37 vitesh të rënjes, pasi që ju me sa në bazë të ditëlindjes tuaj dhe më duket që ishit dikun 12 vjeçar në kohën kur ka ndodhur lufta e Tahirit me të nderuar Nebi. Faleminderit shumë. Ne çdo herë vite me tepër që vjetërsohet kjo datë e rënies Tahir dhe Mehes. Çdo herë ndjem dhimbje, mirë po e mbun krenaria e cila ndjem dhe çdo shqiptar që çon veten shqiptar për atë është krenar me luftën e Tahir dhe Mehes të 13 majit 1981, sepse aq Tahiri dhe babgjysh Nebiu ndezën luftën me një Jugosllavi të tërë dhe zbardhen fytyrën e krejtë shqiptarisë duke tregu se si mbrohet pragu I shtëpisë
dhe si luftohet për atë dhej me pushkën e tyre të ruajtur nga gjyshi e Menlati të se Azembejtës. Po, e thamë edhe ne, vërtet ajo pushkë jehoj në shumë luftra dhe ja i dha edhe vullës asaj lufte, se stanë pa barabartë, por këtu, në këtë luftë, në këtë përleshje të Tahirit, ndizet edhe shkendia, pasi që vërtet ishte viti 81, vetaj i cili studentët, rinia studentore, kishte demonstratat më të rrepta që ka pas ndonjëherë dhe organizimin më të madh që ka ndodhur ndonjëherë, megjithatë në kohën kur është sulmuar, do të thotë Tahir Meha së bashku me babajin e tij në Bihun, Kosova ka qenë, mund ta quajmë kështu, në një shtet rrethim, gjitha forcat jugoslave ishin përqendruar në Kosovë pas atyre trazirave, megjithatë në atë situatë i kthehet pushka regjimit, kur thashë atë borë se vërtet ishte një arsenal i madh i armëve edhe i trupave që ishin përqendruar në Kosovë. Po është ditë që nuk ka qenë e lehtë dhe jo atëherë, po as në kohë, megjithatë thashë edhe në fillim jo pa qëllim, lufta në Bihut dhe Tahirit e vran frikën ndaj armiqve dhe vërtet ngjallën një shpresë duke ndezur në shpirtat e njerëzve liridashës edhe luftën për atë dhej. Jo rastisht, po mund të na evakuoni kështu pak a shumë për dëgjuesit, edhe pse shumica e din këtë ngjarje parafërsisht deri diku, po si ishte mëngjesi datës 13 të asaj kohe. Së goj atje në lagjen tuaj, në shtëpinë pikërisht në shtëpinë e juve atje të Mehajve. Në kullën, po mendoj Kënaqësinë më të madhe për Radio Lyrën dhe dëgjuesit juaj, do ju shpjegoj brenda mundësive. Ditën e 13 majit të vitit 1981, kur ishte për pranvera shqiptare, studentore, ishin demonstratat të ndezme në gjithë Kosovën, bashkë me qytetarë që kërkonin liri, barazi, Kosova, Republikë, tjetë barabartë me gjitha republikat janë kuadër Federatës Jugoslave. Kishin ardhur forcat e shumta që ta shtypnin kryevitjen studentore nga gjithë Jugoslavia, njësitë speciale të policisë. Dhe Tahir Meha ishte ai që i përcillte ato me vëmendje dhe marrte informacione nga student dhe nga gazetat që i sillnin nipat Haxhi Deliu dhe Bedri Musliu. Po ashtu ishte edhe narrative. Mirë po u vendos në kullën e tinaj dhe ishte i përqendruar që i gjallë të mos dorëzohej. Ditën e 13 majit kishin arritur forcat të mëdha policore në mëngjesin e hershëm. Ishte rrethuar dikun ka ora 1 e natës, ku të lehnat e qenve tregojshin që diçka ka në prekaz. Tahiri kishte ndëgjuar të lehnat e qenve dhe kishte hetuar rrethimin e tinaj. Mirë po qëndron ashtu i heshtur deri në mëngjes, ku në ora 6 mëngjesit e thrasën me telefon. Faktikisht nana ime Çama ishte çu herët në mëngjes para orës 5 me ferk sabat dhe i nin klenat e qenve edhe i shef me zdritun tagimi ditës i she kollavlinje do si krenat njerëzve. Edhe kthehet edhe të babes, unë në atë kohë isha 12 vjeçar. Thët beqer të hoj, thët do qendet po lejnë shumë të kulla, edhe kolla vines të kulla, thët do si hijet zeza, si krenat njerëzve, si thët po duken. Edhe baba u përgjigj me këtë fjalë. Tha haj me det, tha sot po kall kalusa. Tha se Tahir Meha, tha i gjallë nuk dorëzohet. Edhe na po ndëgjojmë dhe po heshtum. Në ora 6 mëngjesit e thrasin me megafon policia,
Tahir Meha I rrethekun dush më dorëzu pa tjetër. Noj gjallë, noj vdekun dush më dorëzu. Atëherë Tahiri del në dritare dhe thetë ju mundi më kry kajnë e ardhë, unë e punë gjo me juve në kom. Lutja e policies ka zgjat pe orës 6 deri në ora 10 ditës, të e lut me lloj-lloj mënyrash për dorëzim. Mirë po Tahir Meha ka qenë I vendosur që pa u rrafshu kulla për tokë, mos të bije në dorë. Rast Tahiri po kërkonte disa udhëbash me emër dhe mbi emër, kinse po du më dorëzu në emën tyne. Mirë po, cilin e kërkoj ke Tahir Meha, ata gjoshin pretekst se ose është jashtë vendit, ose ka bon ndeshje, është në lese së në bim, ose është I sëmur rëndë, s'kem si ta silëm, edhe përfundojshin bisedat në Siper. Më në fundi prunë 2 regjegji nga komuna Skënderajt që kanë punu në mbrojtjen territoriale Skënderajt Kosovës, ja hirbejten I prekazit tepër më dhe zen fazdiun nga Klinevët, për me I bori gjë modërzu Tahir Meha. Kur arrin ata regjegjit edhe flasin me Tahirin dhe Tahir bre me ardhet me të lutë për hir të familjes, për hir të këshillakët, lëngët të modërzu bre me moratuve. Thët mirë, thët unë du mjë vetë në veç një gjan ju, thët a ka thët bes me shka. Ata dhe I rrugën supët, edhe Tahiri thët bes me shka në ka, thët ju mundi më këthy kaj në ardhë, thët gjumna një po qetë cigare se metë pa ta. Edhe njëri për tyne ja gjumë një po qetë cigare për dritare e merë Tahiri, atë të kthehen. Atëherë dhe më thonë përfundun bisedimet mes policies dhe Tahirit gjdo gjo mori fund. Tia speciale e merë shkallën lotrat që kemi thonë apërpar që bashkëm I shëm, edhe ja qëtë ndritare para kulle, kurse të tjeret nga ana e kundërt bisedoshin me Tahirin për me habit, me majtë në bised edhe me fut mrena me në zonë të gjallë. Tahiri kishte mrena 2 gratë dhe 4 vajzat, kurse një dhumë anë shkollës ishte babgjyshin e biu me vajzën e madhe Tahirit Zadën. Zadja 15 vjetin atë kohë. Atëherë njësi speciale, masi që qesin lotrën, në dritaren katën e dytë, ja gjujnë nga societin edhe mundohen mi fut mrena për asaj shkallës me zonë Tahirin gjallë. Tahiri e shese që ka po dhe mëndohë, edhe ja u kërset, pasi që ja gjujnë nga societin, ja u kërset pushkën më në remë. Ka qenë luft e rrept, dikun 2-13 minuta, 15 minuta, sa që nuk u di ke shka pëndodhë, qitje për Tahiri, qitje për Nebir, qitje për policijes, luft. Edhe mas 15 minutave, ka ndodhë një armë pushim, masi që Tahiri I vrau policinë e parë. Në atë armë pushim, Tahiri u dëgjoj ke duke I thirë shkijet, qonën kombit e shkines, kujnë me se këtë kam e faru. Polis në komb nuk gudzoj ke më ngrit, sepse fillhall e marrë ke plumën nga dora e Tahir Mehas. Në atë pauzë, Tahiri u thet familjes 2 grave të mërë një fëmin edhe ikni shkoni pështonit të vlau. Gratë I marrin vajzat edhe dalin pikullës, mipur nga ngutia e harrojnë vajzën e vogël ndjep në mushë salen aty në shkallë, në tra, në katë përves. Familja vazhdon, edhe ne kemi qenë ndame Tahirinivit me herët, e kishëm 100 metra larg kullës, atëherë nuk kanë mujtë më artë na, I policies, po janë këthy të agja I babës të Mehmeti. Kanë qëndruat atë natë e kry lufta. Në bio, duke pa që familja dulin jashtë dhe nga frika që po I futën policia mrena Tahirit dhe penzon të gjallë, del me një pushë në dorë dhe vret një shka. Edhe sërbet gjujnë në bion ku plagoset në dorën e djathtë dhe faktikisht në biut I bjen si të fikt. Atëherë a vytët një polic edhe
thot në gjuhën serbe, thot stari je umrë, domethënë plaki ka vdek. Edhe ja merr pushkën, mirë pos më të kthyer shkijet që marrin pushkën në bijut qohet edhe futet mbrana në kull, ku e mshel derën me shul, edhe i plagum në kull, mandej nuk dihet se sa ka mujt me arriti ndihmoj Tahirit. Aty veç Zotin ja, edhe Tahir Meha dy, mun e din se çka ka ndodhur me Nebi Mehen, sa ka mujt me ndihmua. Vajzët, i ndëruar Ilir t'ju ndërprej, nështë mos e harro këtu ku mbete, po gjithsesi unë në atë ku më kujtohet sikur sot, sepse unë jam nga Kryshevci dhe në vija ajrore dikon nështë ma shumë se 2 kilometra e gjysmë, nuk besoj që i kem, 3 pe la mas shumëte, prej kullës t'juva atje, dhe më kujtohet kam të shtenat dhe gjitha ato sikur sot do të ndodhnin ato, por gjithsesi gjithë ditën është luftuar dhe deri dikur vonë deri kur kanë ardhur helikopteri, kanë ardhur tankat, do shkojmë edhe deri te ngjarje. Megjithatë, sa jeni të informuar, sa ka pas municion si brenda dhe ka pas armë të tjera, përpos s'besoj që ka pas pushkëve, armë të rënda, kështu gjëra të tjera në kullën e Tahirit. Megjithatë, është e pabesueshme një qendresa që modhe kundër një ushtrie të tërë. Por se ndërpreva, më fal, Ilir, vazhdo. Faleminderit. Që kështu vazhdua, po vazhdoj. Vajzës madhe kishte thonë në biu që ik bab mas grave. Edhe vajza e Tahir Zadja që ishte me biun, duke vrapua bord me një setër burrave vesh, policia të mendu që Tahir Meha është botë të vdel dhe po vrapon me ik, e gjujnë dhe plagosët në kamën e djathtë, ku vajza plagume nuk mund të me arrit me depërtu manej, futet në hamar dhe plagume, te i ka përfundu luta, ka mbet në hambar. Tahiri kishte municion të bollshëm, kishte pushkë M48, kishte revolën 16 që belgjanke, i ka pas 2 bome edhe 2 çanta me municion me fishek. Dhe sa herë që ka gjujt Tahir Meha, asnjë plomb nuk i ka shkuar poshtë, përveç se ka godit mu pikrisht në ball policin e atëhershme speciale. Lufta vazhdonte dhe ka ora 3 e ditës kanë ardhur tankset dhe kanë ardhur 2 helikoptere. Ka vike tanksi çdo gjë që gjojke përpara, rrafsheke për tokë, me çilera, me planika, me pemë, edhe ju vendos tanksi kryesor pikrisht përballë kullës. Tahiri gjujke tanksin mirë, po plumi vetëm të shlojke se nuk ja lanke. Atëherë tankse goditke me breshri pushkëmotorlezi 2 qoshet e përmet e katit e 2 të kullës, ka 2 orë pa ndërprej. Dhe e ndaloj ke qitnjen. Masi që e ndaloj ke qitnjen, vetëm kreske pushka e Tahir Mehas, kap, kup, e sa herë qitke vrajke. Tonksi prap përmes Radio Lyra marrë vesh që Tahir Meha vrau dhe është gjallë, prap ja reket litën tempo kullën. Kjo ka zgjatë te ora 11 e natës aty dikun. Edhe tonksi të e pa që i gjallë nuk po ndin Tahir Meha dhe nuk po munen me vrit, kurse si, e bjen kullës përpara dhe ballinën përpara të kullës jarëzon edhe futet mbrana në kullë. Atëherë Tahiri të e pa që nuk ka kohë që ndroj më tepër, se në mbi tanks, ja gjunë një bumë dhe tanksit, e mbi gjitha shkije sa kanë qenë aty dhe deformën tanksin. Nga tanksi, se në vli, që ishte me hoje thune, me thera të nëherë, edhe pe avlije në tokë, edhe qetë me revole 16 herë pa ndërprej. Në bazë qitjes revoles, tankset tjera, ja kthejnë dritat e reflektorëve, dhe duke vrapuar arës të poshtë, nërkull që i kemi thonë, dikun afer 5-6 metra, kalon 2 rrah me polici, në tretin rreth pak pa u fut në rëstëm, bie dëshmor në altavën e liris për lirin atë dhejët. Atëhere helikopteri
e dhoke në qiell dritën e gjelbërt që lufta përfundoi. Forcat e shumta policisë me tankse u tërhoqën. Mbeten vetëm disa dhjetra polec si roje të kullës. Kulla veç u dligjke. Herët në mëngjesin e 14 majit, nana ime shkon Arës ku ishte parapaqur vrata Tahiri, sipas shikimeve tyne, dhe gjen Tahirin të vram, i kthyn marrë, tha buza në gaz, tha markemenja tha poqesh. Nga Tahiri vazhdon ardhës të tjetërit të kulla, ku pashu të kulla i dalin shkije dhe i thojnë në gjuhën serbe bezhi. Nona thë çfarë bezhi dhe zoti ju vraftët e keni mytët një familje. Thët jo, nuk e kemi mytë një familje, dhe Tahiri e vran e bihu, thët vajzën e plagume e kemi dërgu në spital, edhe vajza e vogël, thët Sala, e kemi dërgu në spital. Edhe a vytët nana dhe pak afër kullës, e shen e bihun, kishte qenë i vram në katën përdhes, rrej muri, e kishte pas një argon pështjellun, edhe një copë buk afër dhe një sahan ujë. Këtu të lind ideja dhe pa dyshim që ato gjësende ja ka ofrua Tahir Meha, sepse tjetër njëri i gjallë në atë kull nuk ka qenë. Edhe vjen nana e tregon babës se kështu se Tahiri ishte vranë por, në bihun kull, dhe 2 qika kishin qenë në spital. Baba, a çfarë të mërzitke, edhe me fol nuk mujke, vetëm i shkojshin ljatë deri nërmjeker. Ka ardhur Bislim Tahiri nga Prekdepën, që ka qenë shok i babait edhe i Tahirit edhe një bijut, dhe ju kanë ndihmuar në kohët e mëhershme në punën në disa gjësende, edhe futët mrena në shpete në podrum, beqirë thët hoj, edhe aj duke qarë. Thët bon gajret o buri dheut, thët po, baba ma te përsyke me fol, vetëm duke thonë po. Thët bon gajret se thët ata kanë bo gajret madhë, thët ata janë dëshmorë të parë të jerista dheut, thët mas luftës dytë botërore, mas luftës Shallapollushës, thët edhe kanë bo gajret, thët me 2 push, thët me krejt Jugoslavinë, që i ka 6 republika, 2 krajina me 22 milion banor, thët kanë qëndru. Thët edhe ty nuk të kanë absolut mërzitesh, po ti je krenar, çfarë babe edhe çfarë vllau ke pas. Edhe çfarë faqe të bardhë i kanë dhënë edhe i kanë lënë këtij kombi shqiptar. Varrimi i Tahir dhe në Mehës është bë me 3-4 burra ashtu, sepse nuk ka guxu njerëzit me ardhë, edhe nuk kanë leju dhe policia atëhershme, ku nipi Bedri Musliu nga Klina, kur ka shku me marrë hoxhën për me i pastruhe kufomat, hoxha në atë kohë nuk ka guxu me ardhë për pashkue këta në policie me marrë lejen, se thët nuk guxoj o burë, mos o më ngushtotet, ka liftu me shtetës, nuk guxoj pa pas leje. Atëherë janë zgjerë në Skënderaj, dhe më thonë, Sërbit në atë kohë që i kanë thonë edhe, e kanë marrë lejen nga policia që mundi me marrë lirisht hoxhën edhe mi bo ceremonit fetare të varrimit edhe mi varros. Tek atëherë, hoxha ka ardhë edhe i ka pastru kufomat, masi që i kanë leju policia të i marrin. Aty ka marrë pjesë Bas Shabani, me Hamzën, me Ademin, ku Shabani Ashari edhe i ka qitë, i ka ndihmue hoxhës për pastrimin e kufomave. Dhe Ademi Ashari, aty para kufomave Tahir Mehës, është betu që luftën e juve o trima do ta vazhdojmë deri shlirimin përfundimtar të trojeve tonë. Varrimi është bë me 3-4 burra, që thash edhe më herët. Kulla është trujt për afër 6 muaj, mos fotografohet nga askush.
babën Beqirin e morën në burg me agjen e tij me Metin, dhe ja akuzonin që i keni ndihmuar Tahirit dhe keni vra polic edhe ju, sepse nuk është e mundur që Tahir Meha të vret polic kaq shumë dhe ta bëj këtë rezistencë kaq të madhe. Mirë po në fakt, në bazë të fakteve që nuk arritën t'i gjejnë, sepse nuk patën mundësi të ndihmonin atë kohë, mas 6 muajve u lirun të pafajshëm. Jeta vazhdonte, ne mbetëm, ishim fëmijë, vajzat e Tahirit, ishin 5 vajza, djalë nuk la Agji Tahir, edhe pse ishte 3 herë i martuam, për shkak të një djalit, që ta kishte sepse konsiderante që një djalë është një push ma tepër për atë dheun. Jetonim në mënyrën si përpara që ka pas fukarallak të madh, me një skamje të madhe, paqësende elementare, përbuzun nga pushteti, të izolun, për ndjekur, për cilur, edhe nga shteti, po edhe nga bashkëpunëtorët e atëhershëm që i kanë shërbye sistemit. Pa të drejtë punësimi, vllau Naseri konkuroi për një vend pune, ne i thushëm vend pune luksuze, pa e nuk ishtë luksuze, ishtë pastrus në shkollën e mesme teknike. Vetëm pse ishte antar i familjes tonë dhe një Tahir Mehas, nuk e pranuan në punë. Unë po ashtu po përfundoja klasën e 8 shkollës fillore dhe në bazë të kushteve që i kishim shumë hollë, nuk kishim mundësi as të shkollohem, edhe pse shkolla na shkonte bukë. Një mësues më thot Ilir, se të mash deftesën, është një konkurs në Skënderaj për shkollë akademike jugoslave, edhe ju një mirë dhe i di kushtet e juve, dhe të ki mundësim të më shkollu pa pare. Edhe unë gëzohem shumë se të marrë deftesën, shkojnë komitet edhe thomi kom marrë me konkuru për shkollë akademike atëhere jugoslave. Sikur çdo i ri që mendon që me arrit një qëllim të vetin. Mirë, thot, ama deftesën, kur e shiqon, të gjitha ishin me pensë që thane që si në zonë sa shkem dëshirë për akademi ushtarake. Thot, po, djali mirë, thot, duhet karakteristika. Me qenë se unë nuk disha s'ka janë karakteristikat në të ku, thashe, ku merën ato, tha, ato merën, tha veç shkon zyre të vendit, tha i merë dhe i bjen edhe ta kryet ke punë. Edhe shkojnë me vrap në prekaste për në zyre të vendit, e thëmë punëtorit, thëmë nduhen dhe karakteristika, mi kanë kërku për mu regjistru në shkollë akademike. Edhe me atë maqinin e këtu në hershit që shkrushin me dorë raka, e muri shtina të fletë dhe për shkruun e mushin një faqe zyrtari, tha që urna, e mora dhe me vrapo në prap shkova në Skënderaj. Edhe si e tërkova ato karakteristika, e këshyri, a i pëndhonësi aty shkrujtën karakteristika, biografia familjare, që nga Meha i parë, që vllai e Menlatit, që kishte rënë në luftë me Serb në luftën e Kollës në vitet 1920. Kata gjyshi janë e Menlati, luftare Zembejtës, bab gjyshi luftëtari Shaban Polluzhës, baba Beqiri në vitin 59 dhe unë me 2 vjet në burg Tran, në Gollëtëk për politikë. Prap në të të nishën babgjyshi me Agjin që luftoj me njësitë speciale të Jugoslavisë. Dhe kështu që ma ktheu përgjigjen që jo bre djali mirë tha. Të pa mundur tha që ti të regjistruash. A ju e një redentista, ju e një ballista, ju tha keni luftu me shtet, tha veç mundesh me vazhdu. Edhe u ktheva i shgënjym, mandej vazhdova në shkollë të mesme në Skënderaj, para 2-3 vite kom diplomuar në fakultetin Fama,
drejtimi menaxhiment ekonomik, e kështu zotëri Agim. Gjithsesi, nderuari Ilire, nuk desha t'ju ndërprej, pasi që vërtet, por neve kanë filluar të na vinë edhe shkrime nga dëgjuesit, përshëndetje që janë duke na ndjekur. I falenderojmë të gjithë, ju përshëndet arsimtari juaj në shkollën e Prekazit, Mysafir Gashin nga Heidelbergu i Gjermanisë, duke ju dëshiruar një mbrëmje të bukur, shëndet dhe lavdi thot të rimave dhe herojve që dhanë jetën për atë. Gjithashtu, po vazhdo, se nëse po urna. Edhe ne e përshëndesim përzemërsisht dhe i dërgojmë të fala mësuesit tim dashur, zotrit Mysafir Gashit, të cilin e kam pas edhe mësues, kam pas nderin ta kem edhe mësues të shkëlqyshëm në shkollën fillore në Mbetën Prekaz, dhe edhe atyre më shëndet dhe suksesin jetë. Faleminderit shumë. Dëgjuesit kanë dëshiruar të kontaktojnë edhe pak më herët, por nuk vërtet opsioni i ri i Skype-it me kanë nxjerr pak sa të lashe, dhe tash më duket I kam rënë fije do ta marr më një herë të nderuarin do ta shoh tash, ishte një dëgjues, megjithatë po e lexoj një letër që na ka arritur në fillim të emisionit dhe mandej lavdimin do ta marr pasi që më shkruajti që merrem, dhe kështu më shkruani ju që dëshironi të kyçni, unë do t'ju marr me gjithë dëshirë. Shkruan I nderuari Agim Zekan nga Suedia. Përshëndetje për ju I nderuar Agim Gashi, edhe të ftuarin tuaj në studio zotin Ilir Meha. Kërkoj mirëkuptim për këtë mesazh paksa të gjatë. Në hyrje të këtij mesazhi po filloj me një lavdi të madhe për familjen heroike të luftëtarit të paj për Tahir Meha dhe të gjithë dëshmorëve të cilët ranë në altarin e lirisë. Me padyshim se zanafilla e luftrave vëshlirimtare kanë burimin në drenicën heroike. Ky është një realitet I shënuar në kalendarin historik të shqiptarëve. Kanë potencuar në vazhdimsi dhe po ripërsërisë së dëshmorët tanë të cilët kanë rënë heroikisht në altarin e lirisë duke mbrojtur vendin respektivisht substancën shkëmbëtare nga poshtuesit të huaj gjakatar janë edhe mbetën pjesë e lavdisë, prandaj si të tillë nuk vajtohen e ngushëllohen. Ne tashmë jemi të lirë, jetojmë dhe qëndrojmë poshtë, kurse dëshmorët janë ngjitur në majet më të larta të pedestalit. Pyetja ime është si vjen. Ne pas 12 muajve, vërtet pas 13 muajt të vitit 81, kur Tahir Meha ra heroikisht në përballje me barbarët serbe, a keni përjetuar kësaj trajtime në vazhdim nga pushteti okupues? Më duket paksa e dhat një përgjigje në këtë drejtim, po do të dhe pyetjen e dytë të parashtron në atë kohë dhe me pas, a keni pasur kontakte me komandantin legjendar Agim Gashi dhe familjen e tij? Ju faleminderit për mirëkuptim, me respekt Agim Zeka Suedi. Pra Agimin nga Gjakova, është një dëgjues I një rregullt, Agim Zeka nga Gjakova që jeton në Suedi. Edhe një herë urdhëni miku I nderuar Ilir. Nëse ka nevojë pyetjet sepse ishte pak e gjatë, unë do t'ja përsëris prapë. Faleminderit. Falenderojmë zotrin Agim Zeka, e përshëndesim përzemërsisht nga Prekazi legjendar, nga këtu ku jam duke folur. Pak më herët e dhash një prognozë që kemi qenë përcjellur dhe të përndjekur nga pushteti atëhershëm dhe bashkëpunëtorët e tyre. Këto trajtime nuk kemi pas fizike, po psiqike, çdo herë kanë qenë ato maltretimet, dhe se kemi qenë të izoluar edhe të përbuzur, edhe njerëzit na shifshin me një sy tepër të keq, sepse Agim Tahiri dhe Babxhush Nebiu syen mitin Jugosllav dhe bashkëmbllazërimin e prishin ca kumarit cilët kanë pas me ta, ku ja arritën qëllimit tyre për lirinë dhe u thalën dhe u flijuan, dhanë jetën e tyre, gjakun e tyre.
Kurse me familjen Jashari, legendarja dhe Jashari, tashme edhe Hamz Jashari, janë nipat e Llaushës, ku edhe Beqir Meha dhe Tahir Meha, të dy vëllezër, të një babë dhe të një nane, e janë po ashtu nipat e fshatit Llaush. Kështu që janë edhe si këtë zakë, po edhe lidhshmëria si kushëri ka qenë. Kemi pas përkrahje nga familja Jashari. Mund të cekje që ka qenë shumë vështirë të përkrash familjen e të Ermejes në atë kohë. Mirë po, një 3-4 vit para një bajrami, Shaban Jashari, të rrët me një zaborit e dyrë të oborit tonë, o Beqir. Edhe aty përgjigjet vllai i madh Naseri. Më të kthyer Naseri tregon që kishte qenë Shaban Jashari që i kishte dhënë ca holla për Bajram dhe me porosinë që mos ta bisedoj me askë. Kjo është një ngjarje që tregon që në atë kohë ka qenë shumë vështirë dhe shumë rrezik dhe frikë e madhe nga pushtetja atëhershëm, që nuk kanë pas njerëz mundësi vetëm na ja tik-tak të ndihmojnë apo të përkrahin, sepse sistemi ka qenë i tillë edhe nuk ja zën njerëzve për të marrë. Faleminderit Agim Zekat, përshëndes shumë. Faleminderit për përgjigjen tuaj. E kemi këtu tash drejt për drejt në linje një dëgjues dhe është i nderuari miku Lavdim Islami nga Suedia. Mirëmbrëma, mirë se erdhe miku Lavdim. Mirëmbrëma, përshëndetje për ty miku Agim, përshëndetje stafin, përshëndetje të përzemërta për Ilirin edhe familjen Mehaj, kudo që janë. Është dita ndoshta është dita më e shënuar në pjesësalin e Iliris që e gëzojnë në sot, 13 muaj. Kështu që të përgëzoj shumë që na ke ftuar këtë Mysafir, por nga shpirti e falenderoj edhe Mysafirin që ka pranuar të jetë sonte në mesin tonë. Jam Lavdimi nga Suedia Lemrona, po përndrysh jena shumë afër me Ilirin, unë jam prej fshatit Ashlan, Ashlani e Prekaz janë shumë afër. Kështu që kur e ndëgjova mikun nisni që e dha lajmin që do të jetë Mysafir Iliri, me padyre me prita dhe me të vërtet e ka rrëfyer ngjarjen që me të vërtet u duket sikur me kon sot ajo ngjarje. E përgëzoj për këtë, as nuk u ngut. Askur që ka dhënë detajet më të hollësishme, kështu të mundshme, të asaj kohe, sepse vetë tha jam kon 12 vjeçar. Mirë po me treguan ngjarjet e tilla para 30 e kusur vjet është me të vërtetë është bukur problem, sepse është kohë shumë e shkume. Kështu që këta që me të mas të ajirit e nebit, duhet me konë shumë krenar. Edhe jo vetëm këta që janë një farë forme dibet apo nipat e mbesat e dëshmorëve, po gjithë dëshmorët e kombit, familjet e tyre duhet me konë shumë krenar. Kush duhet me ndi veten keq, duhet me ndi veten keq mas pari i populli, po aq më shumë duhet me ndi veten keq pushtetarët. Sot dje posh që kanë pas vizitat ndryshme pushtetarët këta të cilët janë pushtet sot, pe presidentit edhe kryeministri, disa deputetë këtu të diun. Po nuk e di me unë gjithmonë tham nuk e di me çfarë fytyre shkojnë këta kur për shembull 20 vjet pas gati piben 30 vjet mas vrasjes, ç'o bënë këta për familjen përgjithësi për familjet e dëshmorëve, çka bënë këta njerëz që voten edhe pushtetin edhe gjithë e kanë marrë në emën tyne, në emën këtij gjaku që derdh për Iliri. Shumë mirë ceku Iliri prej kohës të Zambetës, e ta me Delis, rënë deri të ditët e sotme që e përmendi që ka mbaruar fakultetin, që e përgëzoj. Po pushtetarët tu marrë parasysh prej kuvendit komunal, atje Skënderajt ose gjitha komunave, dikte në kryet të qeveria ose presidenca, sipas meje nuk kanë bërë kur gjëheq për dëshmor.
shumë dëshmorë din e Ilirit aty dhe shumë dëgjues që shumë dëshmorë kanë ose veteran të luftës apo invalid të luftës është dashur me bëu vetvrasje për shkak gjendjes ekonomike dhe sociale çfarë e kanë. Mos him ma fell sepse vetë tani shkreves të mush edhe të nervozuar me ta e kështu më mirë përkthehen atë tema. Ilirin e kisha vetë diçka na rrethej një thellësishme për këtë ngjarjen që ka rrjedh gjithë ato. Edhe shumë njerëz ku tash në fund para se më kadronën që tha për minimue në ato momente për shkak në ato kohë në të vështira do të më shtyro kom prej tunëve se so prej amikut tonë për vetëm shkive. Sepse ka pasur shumë bashkëpunëtor tyne që kanë përcjell, kanë porrën, çish porrën tek porrën. Edhe më edhe shumë ke aja që Iliri kur ka shku mu regjistrua atë ka thonë ai ti separatiste i familje irredentiste ato ajo është ndoshta për një fëmijë ose për një adoleshent ose kohe është dënimi më i madh që mund të më bëj. Po si do qoftë këta e kanë përballuar gjitha ato. Kisha bërë 2-3 pyetje të vogla, thuhet, nuk kam shumë i sigurt pse na shumë ofër. Po kam qenë te kulla, kam qenë edhe atje te kullat e jasharëve gjitha, po ju me kontakte me familjen drejt për drejt, familjen Mehaj. A është vërtet që prej momentit kur vajza e Tahirit është plaguar prej atij momenti ka met me pasojë? Edhe çfarë gjendje e ka momentalisht? Faleminderit lavdëm islami nga Shlani, përshëndes shumë. Respekt ju dhe familjen e juaj dhe gjithë shokët dhe shoqërinë tuaj. Faleminderit. Vajza e Tahirmes e plagosnja e përveç që e ka komën në djathtë 10 cm më të shkurt, nga plaga morë me 13 majtë të njën nga forcat serbe. Ajo, pasi që ka qëndru edhe në hambar, i ka përjetu të gjitha të krisma nga tanki, po nështu nga pushkat e Hermes, po ashtu nga britmat e policies të vrama sajde të rreth, dhe ka fitu edhe një lloj traume. Gjanë që është bukur vështirë, mu kujdes për ta, me qenë se unë jam kujdestari i sajnaj, bashkë me shoqen time, e cila kujdeset sigur për fëmijët e vetë. Ne kemi marrë kujdes, sepse ajo nuk është aftë të shkoj dikun të martohet, edhe kemi kujdes deri në frymën e fundit të jetës së saj. Për mos me thonë për atë arsye ta bëna pyetjen se je shumë nuk mi edhe kështu i shumë i treguar shonit në hollësi, po këtë informacion që ta bëna këtë pyetje e di që aja qëndronte familja jote. Për atë arsye ta bëna pyetjen që edhe dëgjuesit edhe ata ta dinë këtë se nuk po don të ndoshta vetëm më hap në atë drejtim, po shumë më mirë është me ditë sepse thash pare, më shumë vjen inati i lirë. Kur po vinë këta politikanë qoftë jo, qoftë te familja e jasharëve, qoftë dikon tjetër apo shkojnë po bëjnë aty foto e video e kutadione, edhe kur e din çfarë gjendje për shembull është rasti i vajzës Tahirit, rasti i vajzës dëshmorit, kanë mundësi me x mundësi kanë për rehabilitimin e saj, për shërimin e saj ndoshta deri dikon për gjitha këtu, po s'kan bërë kurrë. Është shumë e vërtet, se edhe atë që ishte kryeministi, pavarësisht që ishte kryeministi i parë mas luftës që vizitoi vendin edhe bëri homazhe pranë varrit të herojve të erdhur në Meha. Pikërisht e pa gjendjen e saj, sepse pata dëshirë e tina e kem me fol me ta. U pastaj e pyeti edhe vajza se ke marrë nosën, ai nuk e di që është ka mbetur me 3 muaj, po pastaj ja shpjegohen. Edhe u shpjegova që kjo vajzë nuk e gëzonte drejtën e shtetit ligjor që duhet i takoj si e plagosnë e luftës, ka qenë se lufta e Hermes ka qenë luftë, edhe luftë e parë, edhe nuk mundesh me thonë që s'ka qenë luftë. Po këta kanë lënë ligjin të mangët, kurse për punë votave normal që këta kanë shfrytzuar deri në maksimum gjakën e çdo dëshmori. Është shumë e vërtetë ajo thonja jote më herët që kanë bërë shumë pak për familjet e dëshmorëve. Mirë po do të vinë ditë, besoj më të mira edhe këta do ta kuptojnë një ditë një herë për gjithmonë.
që nësa e gjakut të erdhen për liri, ardhë, liria dhe këta janë ku janë qëllëhetin shtetin. Miku Agim i kërkoj falje edhe dëgjuesve, po I kam dy pyetje dhe do iku, do radhën tire. Por në vetëm sa më shkurt nëse mundeshim. Po, lavdim sepse vërtet ka shumë dëgjues. Në gjitha trevet e Kosovës, për shembull, në gjitha trevet e Kosovës ka filluar në kohën e fundit, jo deri tash, po në kohën e fundit ka të bëhen shtabe, të bëhen bëhaki edhe ahri lupë, sokona apo I dhive, ka pas njerëz që kanë bërë shtab. Është ndërtu kulla e Tahirit edhe në Bijut. Po mi gjestjova dhe babgjyshit, është ndërtu kulla, pa është punësu dikush për shembull për juve ato, si lloj mbikëqyre, për me mbikëqyre, si lloj Ciceroni për shembull, që me marrë të paktën në rrugë, pse mos me marrë si shumë tjera, për shembull komunën e Maleshevës atje, se kam informacione, edhe ato kaçokat e pulave kanë bërë shtabe. E pse kur di çfarë rezistencë pa luftë kom prekaz, pse mos të është një njeri konsum aty edhe mos të merr një pagesë, ti pret njerëzit, të din kush çka qysh, sikur sonte që në ligjërove në radio, ti pret Mysafirt ball për ball. Faleminderit për pyetjen, lavdim. Faktikisht deri më tash nuk ka të cëran në kullën e të Ermes. Për rreth Ciceronit, kur qelloj unë I shpjegoj njerëzve, kam lanë ca shkrime që edhe po të mos jem unë njerëz mund të lexojnë. Mirë po faktikisht duhet që shtetit ta vendosni Ciceron dhe një mbikëqyrës që ta këshyr kullën dhe oborrin dhe ta rregulloj. Merren në mend Agim, lavdim nuk ka ende WC, domethënë banja që një vizitor po të ka nevojë për një diçka që ta kryejë nevojë edhe me të lehtën. Gjatë që në rrotull toksor mendoj nuk ka objekti se ka një banjë për nevojat elementare të njerëzit. Unë që në tarmen po t'i kryjnë apo Unë I tham vetëm një sen, kom qenë vitin 1999 prekaz, më njerë mas, do me thonë mas qërimit. Edhe juve që unë po me 28 nëndorë, 99-ës, kur u festike 28 nëndorë në prekazën në Skenderaj, kush ke muzatit me moratin e me këta, në kojshëm tonë, ata në kojshëm të kërkush. I njëti rast është për shumë dhe të familja juve, taj, një shumë fort, një shumë bujorë. Po, mund pas, unë po thamë, nështë kësha ndryshuar 100%, po thamë, unë me pason në rastin e familjes juve, ose të Agim Gasharit, që këta që një gjallë, që ta politikanë të sudit, pa unë pasysh cilës parti kishtë aku. Kur në trullet në temë nuk është guzës më guzë. Se s'ka bo kurgjë për mu, s'ka bo kurgjë për familje temë, për atë gjak që u dirë, për që me orda im, për shumë sot që ke 13 muaj, me orda të me zgërduj. Unë për vetë si kësha e pranu, edhe I këmë pason në mëratit, në prekaz në vitin 2003 apo 4 po arrej, pa ta thonë thash lëmi ti për vetë thash edhe unë ty bet një anë prekaz nuk është guzos me. Kështu që pyetje tjera nuk kam, sepse du më jalon radhën e tjerëve, është emision ndoshta edhe për dikon është I gjatë, por për neve që e kena përjetuar dhe jena ta së gjenerate është shumë I shkurt. Ty I nderuam familjes tonë Mehaj edhe gjithë familjeve dëshmorëve lavdi, sepse është dita ndoshta që edhe miku Agim fillim të emisionit ka luftuar me 6 republika, 2 krahina të asaj kohe, me shqiptar, me shkije, me lazeze, me kroate, me gjitha. Edhe shumë mirë që këtë një rast kur the jam çuditë edhe vetë shkije që shkomi 2 vjet një vraka shumë njerëz. Po lavdim nuk e kam kuptuar mirë se merr me ndër vërtet nuk e di pse kemi ndërprerje, nuk dëgjohet I liri për momentin. Miku lavdim apo më dëgjon? Po, po. Nuk e di miku dhe I nderuar I lirë ndoshta ka pengesa në rrjet për momentin. Mirë, miku Agim, ju përshëndesun juve, sidoqoftë e përshëndes edhe Ilirin edhe gjithë familjen dëshmorë lavdi dita e 13 majtit. Faleminderit shumë miku I nderuar lavdim, të uroj një mbrëmje të bukur, të falenderoj që ishe me ne dhe nderuat edhe Mysafirin ton.
dhe qaste të bukura në vazhdim. Ja pra miq të nderuar, ishim drejt për drejt edhe me të nderuarin Lavdim dhe z.Iliri është ka rënë nga rjeti, por do ta marrim Mysafirin tonë të nderuar Ilir Mehën që kishim në linjë të drejt për drejt. Besoj që do ta marrim shumë shpejt dhe do të kemi sukses. Besoj që këtë nuk e di a kemi, por shumë shpejt do ta kemi dhash zotit mos ketë ndërprerje të rjetit elektrik atje, në mënyrë që neve të na ndërprej këtë intervistë dhe këtë bashkëbisedim të bukur që kishim me të. Unë jam duke tentuar që ta marr, duke thirrë vazhdimisht, por derisa të vë kontakt me të, do shkoj me një pikë muzikore në vazhdim, të shkojna nuk është në linje nderuari, këtu thotë që është disponibel, do të thotë frangjesht është disponueshëm, megjithatë nuk e di pse nuk mund të lidhemi. Do të shkojmë me një këngë në vazhdim, pra një këngë për Tahir Mehën, kënduar nga Mihel Krasniqi, dhe do të rikthehemi pas këngës. Çastet e bukura të dashur miq, jemi në programin e natës dhe me Mysafirin e nderuar Ilir Meha me pinjollin e familjes Mehaj me nipin e herojt Tahir Meha. Do të shkojmë me këtë këngë për Tahir Mehën nga Mihel Krasniqi. Vetëm pak çast të besoj që do të aktivizohet kënga.
Ja dëgjues nderuar, jemi drejt për drejt në valët e Radio Lyrës pas këngë të kënduar nga Mill Krasniqi, këngë për Tahir Mehen. Jemi rikthyer dhe jemi bashkërisht me Mysafirin që kemi për sonte të nderuarin Ilir Meha. Edhe një herë më duket Ilir, tani jemi në rregull, jemi në lidhje. Po, faleminderit, tash jemi në rregull në lidhje. Jes bosh lavdim islamit në pyetjen e fundit që mund të prej rrjeti dhe nuk pata mundësi ta kuptoj pyetjen e fundit që të përgjigjem në rast se ki mundësi më për nerë nuk ndoshta dhe mu kam harru, le të më shkruan miku i nderuar lavdim, une me gjithë dëshirë sepse kisha probleme teknike dhe isha i prekupuar, më vjen keq edhe nuk më kujtohet. Vetëm më lejo që ti përcjell edhe disa përshëndetje që janë duke na shkruar pasi jemi duke shkuar drejt për drejt edhe në Facebook dhe ka shumë dëgjues që janë duke na ndjekur nga atje. Është kryeredaktori i Radio Lyris, i nderuar i Agim Gashi, shkrimtari, miku i shtrejt, shkruan thot përshëndetje për juve, stafin dhe për Mysafirin në studio, lavdi herojve dhe dëshmorëve të kombit gjithmonë. Mandej na shkruan edhe Lena Limani, përshëndetje e mirëmbrëma staf i Radio Lyrës, si edhe për Mysafirin e juaj, kaloni sa më bukur sepse një temë shumë e mirë, lavdi për Tahir Mehen, bile edhe thot lavdi për Tahir Mehen nga Ferizaj. Thot ku është edhe me siguri ka dash me shkruaj që rruga ku jeton kjo në Ferizaj quhet Tahir Meha, thot. Rruga ku është duke ku e ka shtëpinë kjo nderuara zonja apo zonjusha Lena. E falenderojmë edhe Lenën, po. Ndoshta po i kaloj gjithë, po i lexoj shpejt edhe ti mund t'i përshëndetesh mandej në përgjithësi ose kështu bashkarisht gjithë sepse është vështirë ti marrësh mend. Është edhe Shaqrota i nderuar nga Likovci i Skenderajt, shkruan përshëndetje për juve, miku Agim, përshëndetje për stafin e Radio Lyrës, për Mysafirin tuaj dhe tonin, nipin e Tahir Mehes, për Ilirin e nderuar dhe lavdi herojve dhe dëshmorëve gjithmonë. Mandej shkruan edhe po kemi edhe shumë, mandej na shkruan edhe një kolege e jonja këtu dhe mike nderuar nga Londra, përshëndetje stafi i Radio Lyrës, përshëndetje miku Isni Baliu, po ashtu përshëndetje edhe për mikun Agim Drenica, një përshëndetje veçantë shkon për Mysafirin që e keni prezant sonte pranë valve të Radio Lyrës, me respekt Erisa. Londër, të falenderojmë shumë, e nderuara Erisa. Kemi edhe një bashkëpunëtore dhe dëgjuese të rregullt nga Londra, është Teuta, që shkruan mirëmbrëma stafit tuaj dhe po ashtu dhe të nderuarit Ilir Meha. E falenderoj që ka gjetë kohë të jetë Mysafiri joni dhe me të vërtet ka dhënë një shpjegim relevant të kompletuar për atë kohë dhe ati për ballimi me policinë serbe. Ka dhënë një shpjegim, thua që ne jemi mu në ngjarjen asaj kohe. Ngushëllime për familjen Meha, krenari gjithmonë për këtë familje i lehtë i qoftë dhe o përshëndetje për të nderuarin Ilir Meha. Mandej kemi edhe një përshëndetje nga Avdiaj, përshëndetje për ju dhe stafin e juaj, e përshëndes nga zemra Pinjollin e familjes Meha, nipin e Tahir Mehes, djalin e dëshmorit Beqir Meha, i cili luftoi krah për krah me Adem Jasharin. Krenohem me këtë familje legjendare, krenohem Kosova dhe gjithë kombi shqiptar, lavdi Tahirit e Nëbiut dhe Beqir Mehes, lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit. Vetëm të lexoj edhe një përshëndetje e kesha dikund, sepse vërtet më vijnë nga shumë anë këto përshëndetje dhe i kërkoj falje nëse dikuj hyn hak edhe nuk e shoh përshëndetjen e tij, por gjithsesi na shkruan edhe Xhavet Demiri. Shkruan mirëmbrëma i nderuari dhe njërit përshëndetje për stafin tuaj dhe gjithë shqiptarët kudo që janë. Me herët ju shkruajta në Skype, vërtet nuk e kam pa, vje shumë keq, do ta kontrolloj prap.
në Skype thotë, por e poshtë që kishe pengesa për Messenger tash më ka shkruajtur privat Messengerin tim, desha të përshëndes mikun Ilir Meha dhe doja të ju këndoj lavdi për NB e Tahir Mehen të cilët kanë rënë dëshmor për këtë liri. Gjyshi im ka qenë bashkëluftar i Nebihit, ku Nebihi me Tahirin kanë qenë shumë herë në odën tonë në fshatin Pasom. Ju përshëndes për zemërsisht, shkruan Xhavet Demiri. I nderuar Ilir, më falë se zgjata shumë, po vërtet nuk kam dëshirë t'ju ngeli bashkë dëgjuesve. Faleminderit për juve zotri Agim Gashi. Falenderojmë zotri Agim Muhaxherin, po ashtu Lena Limonin, po ashtu Shaqir Rotën, Erisa Londrën, Teuta Londrën, zotri Avdi Avdian dhe zotri Xhavet Demirin. Të gjithë i përshëndes me radhë përzemërsisht nga unë dhe familja ime Meha. Respekt për gjithë dhe për gjithë mërgjimtarë dhe gjithë shqiptarinë anën banë botës ku janë dhe ku jetojnë ata. Faleminderit për tyne për respektin, nder dhe respekt për ta gjithmonë. Faleminderit shumë edhe për juve, ju jeni e meritoni vërtet, ju respektojmë pasi që edhe pse thash si thash parë, edhe pse kishit aktivitete të ndërta dhe të shumta për shënimin e kësaj date, gjithsesi nuk hezituat dhe në kohën kur unë u aber aftesën, ju pranuat me gjithë dëshirë që t'jeni para mërgjimtarve, para kësaj dritarje të vogël, po vërtet e cila jep, po e sheni dhe vetë sa dëgjuesi, është duke në ndjekur dhe duke ju falenderuar që vërtet po na sjellni edhe një herë këtë datë të shënuar për kombin shqiptar. Të falenderoj edhe një herë për zemërsisht, po e pam edhe këtu, edhe dim gjithë ne që në luftën e fundit të ushtrisë çlirimtare, në ditët e para të fillimit të saj, njëri ndër luftëtarët e parë dhe njëra ndër pushkët e para që u bashkua komandanti legjendar Agim Gashi ishte edhe pushka e babait tuaj Beqir Mehës. Paktën jo vetëm unë që jam i njoftuar, po janë gjëra që janë thonë edhe përpara që në betejën e parë në Likoshan ka marrë pjesë babai juaj Beqiri. Tani me ju keni qenë më të rritur se sa në luftën e Tahirit. Ju kujtohet babai juaj kur e kuptuat ju që vërtet edhe ai është nis në rrugën e dëshmorëve për të mos vdekur kur. Po, faleminderit, babai Beqir Meha, vllai Tahir Mehës, ishte bashkënxitor celulave të para të ushtrisë shqiptare të Kosovës, pikërisht komandanti legjendar Agim Gashi. Po ashtu Agim Gashi i kishte thënë që ti Beqir Meha na duhesh tepër për shkak të angazhimit dhe si vllai Tahir Mehës që njerëzit të besojnë se kemi për një me që këtë vend një herë për gjithmonë të dham djersën, mundin dhe gjakun tonë për lirin e dheut, dhe babai pa pikë hezitimi atëherë i ka thënë që unë do jem me juve krah për krah deri në thymën e fundit time. I kom pas nderin që të njoh personalisht me Agim Gashi, me gjithë celulat e para të ushtrisë shqiptare të Kosovës, ku shpeshherë kur dilshin me gjujt me pushk në ushtrime, e kishin lënë me babain që të vinë tek ne për një gjygmë çaj, sepse për sill kishin thënë nuk po të bëjmë të lash. Edhe kur vishin pikërisht munë terë të mramjes, e kishin lënë me babën që të rëkasin pa thirrë me zanë. Edhe vinë me një rast në mramje, troket në muri, Agim Gashi me shok, me Hamzën, me Fadil Kodrën, me Zonën Kodrën, me Sajt Gasharin, me Vedin Shtakin, me gjithë të luret e para të ushtrisë të Kosovës. E kishim një dhëndër aty, një sahet shalën e pëlliqit,
edhe babai qeni të trokitën shuk të malit, edhe brokom, po ka del për dhere, i tha këti dhonërit se i ullë me trok, pashtë që të ndreqë pak se në të kishove. Edhe është problem, këtë regoj një rastu që në gjusit që ta e kënë vëmendje. Edhe dhonëve ta bishë zotin ka folë gjithë të tha nuk di që ka bëjë, kishëm një sana kafër aty ku i paleshëm bërë, sepse nuk ishëm hormona ku ta dime. Edhe bishë në hypësha në qatë hormonë edhe plasë basit në gazi. Atëherë veç u futën ata në nderë, pjoset baba i hashëllën, nishtë se erë ta mojt burra. Edhe u moshë rena aty, kallash në kuva, e njerës burra dheu, që kishin rëkarme në do për lujnë. Edhe një vetë baba i sinjit që ka kalon një mujtë avlatë, po që i adhe një sharje vetë baba, dhe a ka mundësi dhe po shqyqoshin e zveti se mos janë dikon zgjidhën apo mos. Edhe pyqin baba në si me keshë. Këto e ka dhe mlanës dhe ta ma qiken 2 metra vogël, që në që një nati, ka di me të po, së në tha, unë veç në hypësha, tha në natë tonë, atër janë nëse po, edhe bushin lavë, më thonë, unë isha të ishë, bush aksioneve që i dramikët, ustës, rastazën, bejta, rrëtha me delis, shërqër, luftetarë Prishtinës. Edhe luftën e parë që këta, më thonë, e këmë 28, kur ditë 1900 në shërtin. Komandante dhe që dhonë urmet që në të katun me drenizin e lirë shëmpullit. Dhe banë urmesin me bon atje një nisën 2 jasharje me shok dhe beqirë me gjemë kodrën me një kërën. Atër mos jasharën shatin ladrës, beqirë me analët me shok në qerel të Ibrahim Ajit. Edhe aty bujnë të nesërmen, e kur qohën pasi që hanë me nxes, i njën krismat. Apo dëgjojme, Agim? Po dëgjojmë, unë e kam mbyllë mikrofonin vetëm në njërë që te dëgjoni me mirë, jo, vetëm vazhdoni, nuk po duat ju ndërprej. Urdhani miku Ilir, edhe pse e kemi një kolegë në lidhje, por gjithsesi nuk desha t'ja ndërprej, vazhdoni edhe për mendimin tuaj deri në fund. Faleminderit. Edhe babai buna aty nëse më mas pasi që hanë me nxes, i njën krisën. Edhe beqirë e gjepi, u nisi kësa me shokt me sërbë, atëherë e kanë alë për i kanakit Ibrahim Ajitit, beqirë meja isi Regjep Gjili, Skender Gjili, Gjem Kodra, Regjep Regjepi, Beqir Regjepi. Edhe kishte marrë një automat në dorë, Regjep Regjepi, i vllai i Ibrahim Ajit, Ibrahim. Edhe nisën, babai më ndodh me kësy Regjepin, thëtë jo se kom mësosët me liftu, thëtë me dek me ju. O këse, burë se bëllim, jaja du me dek me ju. Kalojnë projnë aty, edhe shatin Likoshan, në një lëndin, vendosën, aty vjen Niva, shok tjerë mos jashari, të gjut me ta më lartë, të 6 lisat e Likoshanit, atëre vjen Niva për mja marë anën, të më thonë luftarëve tjerë të qërtes, këta ishin prit beqirë Meha, me shok. Edhe të regon babai, që të erë Niva, po gjithë në 5 poljes Nivë, si nga kanë pohët të habitën.
atëherë dhe që kom prit shokëve pur faqe dhe reshnjov, sa të gjithë kemi gjujt për një herë arë, edhe aty sa i kemi vrarë një polic ishë mbetjes plagosën edhe kam dëgjat tërhiqet, mirë po do pluma vindika edhe kapin, dhe me thonë Regjepin plumat e partjeris, termikët. Regjep dhe se shokëve që e to shliram dhe se marova, baba dhe ka dalë dhe se nuk kemi artë ty me angër dalë, po me angër pluma, faktikisht ka ndroj qehren, e lirun të shokë të armëve të edhe ushtrenjë sa veç në trajit. Atëherë ja marrën armët policive, ja marrën armët gjithë që babajron helikopter edhe autoblin edhe e set gjemë kodë, eset largohëm, se të më qindruhet në automat ty në kohë. Shokë tjerë që shrinë kalu ma heret, në do qufra dhe më thonë një lëndin, edhe babaj me gjemë kodë, shkon në ato qufra në thera, edhe ato qëndrojnë të një mbramje. Nimi herë që nimi herë të helikopteri ka kalu për një, sa e pashëm shkallën, sa gjysën e trupit me përshkumë të rëgjës të këqyrë, po zoti mata edhe nuk në pajke. Sa bile shukë, sa në mësë dhe cigaren, se mos po diktu e tymi, sa kallëm e sa kaja desin, po qëfar duk në tymi. Sa qka me bona herë të ushin, sa qëta kështë që e kemë, sa jashpazëm, sa dhe na vritëm, sa po mëllim një ju, që e një tri, sa se unë jëmë bukurim më shumë, sa po e paksa që ka shu zoti në nrujet për këtë diri, sa e gjira të paksëm motë. Atëherë ka gjysa nasë baba i ka artë shpia, edhe ka të regu për rastin, edhe tha babë ta mu ka fladi zemra, ta automati po të lajke në hërsi, ta kur ja kemi rejsh tha, e veç u këseshin të cupat edhe gjaku. Ta mu fladi zemra se mora hatë për të ermejen, edhe që ta përtojmë gjerim e vetë. Po, gjithsesi do të vazhdojmë edhe pak për babajnë tuaj, por më leja që të dëshiroj mirëseardhje. Kemi këtu drejt për drejt kolegun tim, mikun e nderuar Hisni Baliu. Mirë mbroma, mirë se erdhe miku Hisni. Nuk di, po na dëgjon miku Hisni, a jenë lidhje me ne apo? Sepse vërtet me këtë Skype-in e ri e kam pak sa problem. Ndoshta e kam mbyll mikrofonin, mua më duket që është në linje, ndoshta e kam gabim. Nuk e di apo na dëgjon miku Hisni. Ilir, besoj që jemi në lidhje, apo? Po në lidhje jemi. Nuk e di, mua më duket që është në lidhje edhe miku e jem dhe kolegu i nderuar Hisni Baliu, nëse jo, do të vazhdojmë ne derisa të lidhi, sepse vërtet kam problem, kemi pak problem, sepse është Skype verzioni i ri, dhe seriozisht është hera por, sonte që me këtë verzion punoj, dhe po kam pak sa problem, po nuk e di, mu më figuron që është në lidhje me ne, drejt për drejt, nësë është duke në ndëgjuar, e kërkoj që ta hap mikrofonin, apo ndoshta nuk është në lidhje, gjithsesi. Atëherë, pra, është ky, do të thotë, fillimi, kur po ishte lufta e Likosharit në Mosgabosha dhe kur e përmendet një dëshmor të rënë në atë betejë që ka qenë baba juaj, Beqiri, gjithsesi Regjepi, mos është fjala për atë arsimtarin e Qirezit? Është fjala Regjepi edhe Beqiri Regjepi, kanë rrë dëshmora ditë, Muhammed... A është Regjepi arsimtari cili ka punuar shkollë Qirezit në Mosgabosha, fjala është për... Me vjen keq që nuk e dija ka qenë arsimtar, por është vllai i Ibrahim Ajetit. Ibrahim Regjepi. Jo, nuk është ai. Pas ka qenë ka dikush tjetër, sepse është vrarë edhe në luftë, por është vrarë më vonë. Atëherë,
Po i kam njoftë Ibrahimin, i kam njoftë, pasi që vërtet atë pjesë e kam njoftë mirë. E kam njoftë edhe babajnë tuaj, dëshmorin Beqir. Ibrahim Regjepit ju ka vrarë domethënë vllau, atit Regjep Regjepi edhe djali Beqir Regjepi. Po i Ku kam Beqir Regjepi, kom pas rast ta njoftë dhon se kom pas punu pak në Ljubljanë. Edhe kemi punu bashkë, ka qenë një djalë i fortë, një djalë trim, një djalë guximtar, edhe për ma shumë se tepër e ka pas puan edhe jo. Mirë po pat fatin të bjerë për Lerina Dheut, ati Lavdi, edhe agjët i Regjep Regjepi, Lavdi dhe gjithë dëshmorëve të kombit Lavdi e qoftë. Po më lajmëron tash, po gjithsesi kam njoftun edhe Beqir Regjepin, edhe të ndjerin tani Regjep, po vetëm miku i snim thotë që nuk me ke thirr dhe nuk e di vërtet, po kam pak problem me këtë Skype-in e ri, nuk po di as vetë si ta pore thirra kisha vërtet e lidha lavdimin, por tani mikun tem edhe kolegun Hysni e kam pak sa problem dhe besoj që ja më në fund do ta lidhi edhe atë me sa është këtu. Ilir më fal vetëm pak i nderuari Ilir, sepse nuk dua, kam dëshirë që tjetë dhe ai ka dëshirë t'ju përshëndes. Dhe është bashkë themelus i radios me cilën jemi drejt për drejt, është i nderuari Hysni Baliu. Besoj që tash e kemi në linjë. Mirë brama, mirë se erdhe miku Hysni. Mirë brama dhe njëherë miku Hysni. Mirë brama miku Agim, përshëndetje për juve, përshëndetje edhe për të nderuarin Ilir Meha. Përshëndetje edhe njëherë dhe na kërkojnë ndjes vërtet shumë problem, po ma në fund i rashën fije, sepse po kam të lashë me këtë Skype-in e ri. Gjithsesi të kuptoj edhe ne kom pas një të probleme, kështu që unë jam detyru të heki krejt dhe të marrë Skype-in e vjetër, për si do që tjetë falenderoj që jemi dhe gjusë të Radio Lyrës, edhe njerë përshëndetje për Ilirin, për Ilir Mehen, dhe me të vërtet e përgëzoj për atë sqarimin, atë shpjegimin të cilin e bëri qysh në fillim, dhe mua më dëkti sikur të isha në ndonjë film dhe me të vërtetë ka qenë një shpjegim jashtëzakonisht i bukur, kështu që e falenderoj shumë dhe me të vërtetë i dëshiroj shëndet e gjitha të mira të Ilir Mehës. Faleminderit zotri Hysni Baliu, bashkë themeluesi i radios, edhe ne të përshëndesim përzemërsisht nga këtu, nga përkazi legjendar, ku drejt për drejt jemi duke folur me zotrin Agim Gashi me radion tuaj, dhe një të përshëndesim me gjithë të ndëgjuesit të radios tuaj. Po vërtet unë sartë të shpjegoj luftën e Tahir Mehës. Vërtet edhe 400 herë po të mpyes njeriu të njëjtat gjëra do i them, sepse realiteti është realitet dhe ka ndodhur në një luftë që këtu nuk ka nevojë asgjë për një lavdat shtesë, por vetëm të tregojmë drejt ata çka ka ndodhur, sepse dy pushk, dy dëshmor, dy heranje në atë kohë e bën një rezistencë të paparë ndonjëherë në shqiptari. Vlen të kësohet se kur qëndojshëm me Xhaxhain Tahir, ndonë se ai nuk ishte djem, vetëm vajza, nena donte shumë pa mos. Dhe më kujtohet shumë mirë kur thëke qurët e kebe nipat e mi, kur të lifton që kë agja juaj. Tona gazetat e botës kanë mëshrue te aja Zhimzhibau. Faktikisht në nuk dishëm që është gazeta Zhimzhibau, për cilit shtet është. Edhe thëke një thoni që keni me mledhë thëke në kofshi gjallë e mërnua, keni me mledhë shusha dhe shlema të politijes, edhe tru tyne me kra, që du t'i vrasun. Edhe faktikisht ashtu si që tha, edhe e beri.
Po, pikrisht unë isha duke kërkuar edhe shënime më shumë rreth Tahirmes dhe Nebemes, pra luftës të cilën është bërë në vitin 81, por fatkeqësisht nuk ka shumë shënime rreth Tahirmes dhe luftës së tij. Ku qëndron problemi? Pikrisht desha ta bëj këtë pyetje. Ka dikush që ka shkruar ndonjë libër? Keni mbledhur këto farë gjitha këto biseda këto që janë bërë pra nëpër oda të ndryshme, nëpër biseda të ndryshme dhe të publikuar me një libër këto gjëra që të mos humben. Libri I fundit që është shkruar historia shkollore e familjes Tahirmea nga shkrimtarja Sabile Keqmezi Basha. Është libri që ka dalë me sot dhe ka dhëna të bukura në atë libër. Donë se ende mungojnë sa dhëna, po shumica do më thonë ekzistojnë atë libër, sepse ka marrë informacionet të drejta nga unë dhe familja dhe nga arkivi I shtetit ka diçka të gjetura, ndonë se në 11 vite pas lufte u gjetë dosja Meha, mirë po faktikisht madhë se që dul 2 herë në shkrim në gazet, ajo dikun u zhduk. E kush e zhduki? Nuk mund të di, faktikisht e kom kërkuar, po nuk kom mujt me gjetë. Është mirë që kush dit diçka për dosjen Meha, që ta sjell dhe tregohen gjanat e vërteta, sepse aty janë shkrume edhe nga pushtetja të hershëm me sekunda, me orë, me vrasit policive, me gjitha ato. Pra është vetëm ky libër që përmende është pra e shkruar nga për Tahirmen. Jo, është libri më I fundit që ka dalë. Librin e parë ka shkruar Bislim Tahiri, një aktivist politik I ka hershëm, me titullin Këtu I thonë Drënic, edhe aty ka dhënat mjaftueshme, edhe shtëpia jonë me shtëpinë e tyne ka pas shkum edhe tenën, edhe shumë ngjarje përpashme janë të cekura në atë libër. Dhe më thonë librin Këtu I thonë Drënic. Pastaj është një libër me ca fletë vogla që ka shkruar Selman Mehaj, arsimtar, dhe më thonë, profesori, edhe ai ka shkruar atë libër. Është libri, disa fragmente janë që ka shkruar Debran Fylli, po mungojnë aty, dhe më thonë, do dhëna që duhet me kanë pa tjetër, edhe duhet me ditë edhe publiki kanë kalon Tahirmea, si jeton familja Tahirmeas, çka ishte gjendja e saj para lufte, mas lufte dhe ku gjendet tash. Keni menduar ju Z.Ilir që të përmbjellni gjitha këto shënime dhe të bëni me një libër apo? Unë kom menduar, po kom pasur udhëzime për ca njerëzve të shkolluar që historinë e Tahirmeas, edhe ndonse ende nuk e kanë shkruar ashtu siç duhet edhe siç është vepruar. Ti shkruaj dhe ti mbaj një kujtesë dhe dhënat që një ditë do shkruhet shumë drejt dhe shumë mirë dhe shumë qartë. Edhe për këtë arsye kom shkruajt një shkrim dhe e kom të ruajtur, kom shkruajt në mënyrën jo tekstore, po bukfalisht që shka ndodhë, si që spjegova rastin identik, edhe kom qitë në katën përdes dhe në katën e epërm të kullës, që vizitori sa që vjen për 5 minuta mund të shfletoj edhe dhënat kryesore të luftës ti merr në kujtesën e vet. Pra sot do ne pas një video që keni mbajtur pikërisht një fjalim para kullës aty. Kulla e familjes Meha, pra është ndërtuar nga shteti apo është ndërtuar nga ju? Jo, kulla është ndërtuar nga shtetin, nga Ministria e Kulturës,
është në mbrojtjen e monumenteve shtetërore, është kull muze, është kull historike, është kull 100 vjeçare, sepse kulla e vjetër e millatet e tërë mes në mes dhe beq në mes ishte ndërtuar në vitin 1913 dhe kishte përfunduar në 1916. Ku në atë kohë mundiati është me shokë kishte ndërtuar. Ku kjo kull është djeg për okupatorit 3 herë. Një herë është djeg gjatë luftës së Zembetës, ku shokët e millatet e kanë ndërtu prapë, e kanë riparu. Mirë po është djeg për herë të dytë, pasi që në Meha ishte bashkangjit luftës dhe komandontit të grenicës Shabapulluza, me të marrë vesh e sërbt asaj koha, që kjo është i kyqën me Shabanpulluzën, ja kanë djeg kullën. Dhe për 30 herë është djeg dhe është rënue pikërisht me 13 maj 1981 gjatë luftës së rezistentës të herëve në Mehas. Shpresojmë që të jetë edhe hera e fundit, sepse me vërtetë familja Meha ka qenë e përsekutuar, por disa dhëna që janë në internet, pra thuhet se në luftën që bëri Tahir Meha dhe në Bio, pra kanë rënë 9 polic vrarë dhe 2 plagosur. Sa qëndron kjo? Mos ka numrin e kanë zvogëluar, po kjo është realiteti. Një shoqë i nderuar Hisni Balio, Jugoslavia në atë kohë për mos dështimin e saj nuk e tha të vërtetën, e gënjeu rastin. Zyrtarisht kanë qenë të lajmëruar 4 policë në vram, kurse 3 plagosën. Mirë po sipas dëshmitarëve okular, numri policëve të vram arrinte në numrin 35, kurse të plagosur afër 47 persona. Tahir Meha me të vërtetë kishte bërë një kërdi dhe një pushk në shqiptari që mbahet mend në shqiptari. Mirë po Jugoslavia në atë kohë nuk e shpallit vërtetën, sepse kanë qenë edhe fëmijë bonjak, njësi speciale që nuk i ka lajmëruar rastet, përveç atyre që kanë qenë familjarë, që nuk ka pas çare pa i lajmëruar që e ka lyp familja. Faleminderit shumë Ilir, lavdi të ranëve, faleminderit edhe juve që keni gjetur kohë të na spjegoni në mënyrë detale gjitha ato ndodhi që kanë ndodhur në familjen tuaj. Pra, unë ju dëshiroj në radhë parë juve shëndet të gjitha të mirat dhe miku Agim mos t'ju marrë, ndoshta dëshiron në tjetër kush mu lajmëru dhe me të vërtetë që lavdi gjithë dëshmorëve që kanë rënë në altarin e lirisë për tokën për Kosovë. Faleminderit shumë miku Agim, faleminderit të njerë i nderuar z.Ilir Meha, shëndet të gjitha të mirat. Në faleminderit, respekt. Faleminderit të miku i nderuar Hisni, të falenderoj shumë që jemi ne dhe të dëshiroj qasë të bukuralla në vazhdim gjithmonë pra respekta për juve. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë, kështu i themi natën e mirë dhe kolegut Hisni Baliu nga Suedia dhe i nderuari z.Ilir në shkruan prapë Gjavet Demirin nga Pasoma, i cili shkruan nëse zbehemi tepër të kam edhe një pyetje për z.Ilirin. Nga video inqizimet e familjes Jashari ku ato shifet Beqir Meha dhe shokët e tjerë por Milaim Zeka si redaktor dhe gazetar i kësaj video fare se përmend Beqir Mehen. Cili është reagimi juaj për këtë gjë? Ju përshëndes pa keq kuptime. Vërtet po kemi pa edhe duket shumë bukur babai juaj Beqiri. Ndoshta kuptuat edhe pyetjen cilën me siguri e kuptuat se ka bërë nderuari Gjavet Demirin nga Pasoma. Urnoj. Falenderojmë Gjavet Demirin nga Pasoma, respekt për të dhe familjen e tij, sepse partë e mi kanë qenë shkumë me këtë familje. Ka të drejtë plotësisht, sepse në filmin e Agim Gashit, ai është i gjallë, pikërisht është njeriu i parë i cili hen në kullën e Agim Gashit.
dhe nuk I përmenet emri as Beqirmejes dhe as Gjemkodrës. Mendoj që defekti qëndron diku më larg, qëndron edhe te gazetari, sepse një gazetar që bën një film dokumentar apo një shkrim, ai duhet I ketë dhënat e sakta. Në këtë rast e them, është tepër një marrje e madhe që ka ndodhur në shqiptari dhe në histori dhe është e pafalshme. Pa marrë parasysh për kujdo që ka ndodhur, për çdo ndikimit që ka mujt me pas, që mos I përmenet një emër e një luftëtarit të celulave të parë të shqiptarët Kosovës, në këtë rast edhe vëlla I herojit Tahir Meha, Beqirmeja, I cili ishte me pushë në dorë në moshën gjatë 3 vjeçare për lirinë e dheut. Unë po të kem një hori që nga kush ka qenë I ndikum, me siguri që do konfirmoj rastin dhe do e publikoj që nga ky burr ka qenë ndikum filan fistekit që nuk e ka përmend emrin. Unë nuk dash me besu një herë, po disa herë kom përcjell ata në fillim me kohë, por e kom lanë një farë mënyre që nga shokët e tine ta ngrejnë zanin, apo nga vetë familja Jashari, nga Rifat Jashari, ta ngrejnë zanin që kur ta shef që nuk po I përmenet emri shokët më të afërm të Jasharit, të reagoj dhe ta përmirësoj atë gabim që ka ndodhur me kohë, apo nga komandantët, apo edhe nga vetë gazetare që nuk ka dash të lejoj një gjatë të tillë të ndodhë. Sepse Beqirmeja nuk mori pushkën të luftoj vetëm për familjen e vetë dhe për pragun e vetë, po mori pushkën dorë në moshën gjatë 3 vjeçare për lirinë e dheut të popullit shqiptar. Nëse e vërtet kjo dhe që është e vërteta thasha dhënë, jo vetëm juve, por edhe çdo njeriu që të vërtet e ka njohur, se thash babajn tuaj, në atë video është absurde të mos përmendet emri I tij dhe të përmenden emrat e disave që nuk figurojnë fare në atë, nuk po them që edhe ata të tjerët nuk kanë qenë luftë në atë ku dhe s'kanë qenë bashkërisht me komandantin, po gjithsesi në skenë ku paraqitet si statë dhe ju, për I pari do të që futen kull është baba juaj, ndaj vërtet nuk e di pse dhe për çfarë arsye është anashkaluar. Sido që tjetë nuk mund të anashkalon historia, nuk mund të anashkalojnë kuha, aktivitetin, luftën dhe veprimtarinë çlirimtare që e ka dhënë brez pas brezi familja Mehaj, edhe babaj juaj lavdi qoftë, pra I nderuar Beqir Meha. Gjithsesi, në mos gaboj, dikun një 3 muaj para se të përfundoj lufta dhe të vije liria në Kosovë, babaj juaj në luftë frontale me forca serbe vritet në Qebrel, ndoshta e kam gabim. Po, është vërtet, babaj përveç rezistencës që bëri drejt për drejt në mënyrë frontale me shok në luftën e Lëkoshanit, që është Lëkoshan, ai mor pjesë në shumë betejë dhe në shumë aksione në Kosovë. Mas luftës Lëkoshanit, komandanti legjendar Agim Gashi erdhi dhe e mori Beqirmejan në 4 mars. Edhe tha do të shkojmë të vizitojmë të plagosurit e luftës së Lëkoshanit. Ishte plagosur Mysafiri, Sabit Ladroci edhe Sabigici. Nuk tregoi se ku do të shkojnë, po vetëm se erdhi e kërkoi dhe e mori, ku babai bashkë me komandantin Agim Gashi u nisën me vetur nga kulla tash në Gërmall, që ishte Tahir Mejes, nga trolli jon I Prekazit, edhe shkun për vizitë. Atë natë kishte vizitur Nureddin Lushtaku dhe kishte qenë edhe duket në komandant tjetër aty. Domethënë ka qenë Nureddin Lushtaku, Beqirmeja edhe komandanti Agim Gashi. Dhe një që nuk po kujtohet emri, nëse ndëgjon I kërkoj ndjes.
vazhdojnë edhe shkojnë i vizitojnë të plagosurit në fshatin Tic. Me të dalë nga fshati Tic, babai thët komandantet thët, a këshën pas mundësi të kthehemi pak të vizitojmë në Plozhin vajzën e të Mehes, jetimin të se po gjamot e s'kam qenë. Thët po beqerë, thët do shkojmë të veç nuk do të vanohëm, thët jo hizë vanohëm thët 5 minuta. Edhe shkojmë të miki Halil Hajdari. Hynë brenda, aja vajzët të të kishtë një djalë të vetëm e kota setit e 5 vajzë. A djalë jabin adhe një sharit edhe e me reull plan, adhe një sharit me dorët vete ja japë 10 marka. E thetë kjo du të bëha trim si ta Meha. Me të pirë kafet, marrë nizë, e i thetë mikët, jo, nuk do qone, se kem përgadit dark me angër. Thetë jo, nuk kem kohë, du të me jetë. Thetë jo, vështë 5 minuta prahat e 2 pullat piknë, pja përshilën me veti, në regull, atëherë ja përshilën pullat me veti edhe ja vëdhonë. Kur dalin nga aty, nga miku i Plozhinës, Halil Hajdari, kishin dëgjuar baba që daja i komandantit të adhin në sharit, Osman Geci, ishte aty dykun pari. E thët adhem për marrëm të dajnë Osman, thët po, thët boni zon, edhe marrin me vetë. Me të këthyër për i vizitës të mikit edhe të plagosër atje, i ndalojnë rojet e UQK-s, duke i dhonë informacione që forcat e mëdha policisë kanë arrit Skënderaj, shkollat teknike, umush plot, municionesh plot, tankse. Edhe Ademi thët hajli koft, çka do të vjen, të për liri, do të luftojmë. Vinë deri te Lushtak, kur vinë te Lushtak, aty për shkak të municionit, që ka qenë pikë drejtuese, edhe keri me drita natë, e kërë një lanë të Lushtak, në vërdini aty ndalon, edhe Beqir Meha, komandanti legjendar Adem Gashari, dhe Osman Geci vazhdojnë në këmbë të këtëne të kulla Adem Gashari. Aty pranë kullës, Ademi thët beq Ahim, thët jo, thët nuk po hinë, po vazhdoj, thët në lagjët e me thët bjerët, thët se pushon. Aty për herë të fundit dhe me thonë me komandantin legjendar Adem Gashari, unë da tash dëshmori kombit Beqir Meha. Të nesërmen, në ora para 7-ve, ka kris pushkëra e liris të Ashartë, babaj u qu u vesh, u matë dhe i mori armët, bo me zonë tha edhe Emini është një djali i z.Ilirit, djalit miqës të babës, unë e kom për ndryshe, e ka pas automatin që ja ka dhonë komandanti Adem Gashari, edhe kanë shku bashkë për ndihmë Adem Gasharit. Kur kanë shkuë, mi kruta shku është restoranti aty, në mal, edhe tankësi kishte qenë për fundri malit. Si ka hetue edhe i ka gjujt tankësi, atëherë këta e kanë pa që aty nuk munden me regjistrua për ndihmë Adem Gasharit, edhe janë tërhek, kanë shku në lagjën Kodra, ku atje kanë bërë rezistencë me shok që policia serbe do i kemë ndërhyjë në lagjën Kodra për Lkanit, polacit që i thome ne. Aty kanë bërë rezistencë edhe pastaj ka fillu rezistenca 3 ditore e legendarit Adem Gashari, ku ra me gjithë familjen e tij dhe jashtëre të tjerë. Dikush me thonë pse nuk i ndihmon Ademit, mirë po Ademi është sulmuar nga largësia me tankse, ku tankse si që të ke cilës shpi i rajke tëm e flak edhe kulmin tok i bjeke. Ka qenë një luft shumë një sulmi i papar dhe njëherë shqiptari, mirë po gjak i tyre do t'jetë dritë për lirinë e dhejut dhe për popullin shqiptar. Gjithsesi jemi krejt, po vetëm falë se ndërhyra, jemi gati krejt në fund të emisionit turna. Desh të thoni edhe diçka se desha të abe edhe një pyetje para se të ndahemi. Urna. Po, faleminderit. Do më thonë, babaj vazhdoi luftrat në për Kosovë dhe me 25 mars vitit 1999, duke ju pni shokëve dhe shumë civilve, afa 150-ish,
në fshatin Çubrel ndeshet në forcat serbe, ku aty lufton ballë për ballë me ta dhe bie heroikisht në altarin e lirisë. Është fat që kanë shpëtuar të gjithë të tjerët, ku vetëm babai ka ra dëshmor. Po gjithsesi si që kam dëgjuar edhe nga bashkëluftëtarët e ti, do të thotë ai ka qenë për para shokëve, ka ecë dikon një 70 metra ose 10 metra në mënyrë që të vëzhgoj terrenin dhe atë ka rënë prit, do të thotë drejt për drejt, dhe kjo ka pa mundësu, do të thotë në asnjë formë mos të rjeket dhe të shokët e tjerë si statë dhe jo kanë shpëtuar për fat, se do të ishte fatbarësi të shpëton të dhaj, por ja që si thënë nuk ka darsën pa mish dhe gjithsesi po të mos ishte gjaku i Beqir Mehës, shokëve të tij, komandantët legjendare dhe gjithë atyre njerëzve që të flijuan për ditën e sotme, nuk do të ishim këtu ku jemi dhe besoj që s'do të kishim mundësi as të bashkëbisedojmë shqip dhe në asnjë mënyrë nuk do të kishim në rast të bëjmë edhe këtë intervistë kështu si po e bëjmë bashkërisht sonte. Atëherë e nderuar Iliru, ne di që është vërtet një kohë e shkurtë, 2 orë, dhe për juve jam i sigurt që kanë shkuar shumë shpejt edhe përkundër lodhjes që keni pas. Për dëgjuesit jam mas i bindur që ju duket shumë shkurt, edhe mua për vetë jam shkuar shumë shpejt këta minuta, edhe pse vërtet nuk desh aty ndërhyj për asnjë çast, sepse si që kanë thënë edhe shumë dëgjuesë e keni shpjeguar në mënyrë të bukur, aq që në mënyrë të hollësishme ngjarjen e 13 majit të 1980 të nishit, saqë vërtet është lehtë të shpjegosh gjërat të cilat i ke përjetuar dhe gjërat që janë reale. Ndërsa si që thotë edhe vetë, edhe 100 herë të shpjegoni, ju i shpjegoni njësoj, pasi që ato kanë ndodhur ashtu dhe nuk e keni shtuar asnjë fjalë, jam i sigurt që shumë gjëra kanë ngel pa i thonë, apo faktikisht për familjen Meha dhe rezistentën e 100 vjeçare të saj, kem për të folë me javë të tëra. Mirë po për ta pak minuta, i falenderoj edhe ndëgjuesit që kanë pas kurajo të na ndëgjojnë të gjithë me radhë. Ne do të kishim mundësi prapë të bisedonim edhe më gjatë, po koha është limituar. Ju falenderoj për ftesën që isha në emisionin juaj. E falenderoj dhe respekt për gjithë ndërtimtarët dhe televizionistët e radios tuaj dhe në juve zotëri Agim dhe stafit juaj të Radio Lyrës. Faleminderit për juve, respekt, nuk është hera e parë që jemi, sepse jemi edhe një radio e re, por gjithsesi nuk do të jetë hera e fundit, ne do t'ju kemi prapë edhe herat të tjera me gjithë dëshirë, pasi që është dëshirë edhe imja, por edhe stafit, edhe gjithsesi e gjithë dëgjuesve. Na ka shkruar tani dëgjues se mos të hyjmë në hakën nga Prishtina, është Luleriza, i përshëndet juve, e përshëndet stafin e radios dhe lavdi thot për dëshmorët e rënë për lirinë e Kosovës. Edhe ne falenderojmë shumë dhe përshëndesim përzemërsisht nga prekazi legjendar i luftrave të lirisë. Faleminderit shumë, Ilir, vërtet dëshira jonë do të ishte të qëndronim ende, megjithatë besoj, thash edhe parë, do të jemi prapë edhe herave të tjera. Jemi munduar, dim që nuk është kjo asgjë që po bëjmë, po megjithatë një pikë ujë në oqean, jemi munduar që të mos anashkalojmë këtë datë vërtet të rëndësishme për popullin shqiptar dhe për historinë më të re të Kosovës. Andaj të falenderoj përzemërsisht, uroj t'ju kemi edhe herave të tjera në emisionet dhe në valët e Radio Lyrës. Faleminderit, respekt edhe për juve, e gjithë të mirat, me dëshirë do jem në dispozicionin tuaj për radiodëgjues tuaj për historinë e Mehave. Faleminderit shumë, me pëlqimin tuaj nëse jeni për, ne do ta edhe mendimin e kolegut që është duke na incizuar emisionin të mikut tim Hysni Baliu. Këtë emision do ta vendosim në YouTube nëse ju vërtet e japni pëlqimin, nëse jo, ne nuk e bëjmë pa pëlqimin e Mysafirit. Jo, pëlqimin e keni gjithsesi, urnoni vetëm vendosne, sepse këto zona
çdo herë janë sakta dhe çdo fjalë pik për pik mbes i sakt në fjalorin tim dhe shpjegimin tim, kështu që pëlqimin ta jap që të vendosësh. Faleminderit shumë, asesi nuk dyshojmë në këtë, edhe një herë të falenderoj, ju dëshiroj shëndet, uroj që familja ju, gjenerata e fëmijëve tuaj, rinia, e mehajve vërtet të ecin drejt rrugës së dijes, për çka edhe keni vërtetuar duke filluar nga ju dhe me të rit. Andaj urojmë që të në trojet e mehajve të mos ketë luftë, të mos ketë gjakderdhje për atë dhe, por të ketë vërtet këngë, gëzime dhe gjithsesi zhvillim. Andaj edhe njëherë në emër tim, në emër të stafit dhe qindra mira dëgjuesve cilët na kanë përcjellë, ju falenderoj për zemërsisht lavdi edhe të herojt Tahir Mehaj së bashku me babajnë ti Nebihun dhe babajnë tuaj dëshmorin e kombit Beqir Mehaj. Faleminderit, Allahi Zoti asnjëherë të mos ketë luftë, mirë po vetëm të ketë zhvillim dhe avancim të shtetit tonë dhe drejt përpara që rinia e jonë ta gëzoj këtë njeri dhe të ketë arriturat të suksesshme sa më shumë në shtetin e Kosovës. Gjithsesi ne do ta përfundojmë pra këtu këtë emision dhe do të shkojmë një këngë për Tahir Mehën në vazhdim nga Ceni dhe Sinauni pra Tahir Meha. Faleminderit edhe një herë, natën e mirë nga ana ime i nderuari z.Ilir, përshëndetjet ngrata për Mehajt atje, përshëndetjet ngrata për Drenicën heroike dhe për gjithë shqiptarët në Kosovë dhe në botë anë bon. Natën e mirë një herë, e mirë u dëgjofshim. Natën e mirë, e mirë u dëgjofshim. Ja pra miq të nderuar, këtu po e përfundojmë emisionin e sonte të programit të natës, emisionin special, ata e bën historinë. Është fjala për bab e birë, pra Nebe e Tahir Mehën, të cilët këtu e 37 vite më parë, pra me 13 maj të vitit 1981, ja kthyen pushkën në një shteti i cili vërtet e kishte shkelur për shumë vite dhe kishte ngulfatur popullin shqiptar në kohën kur rinia studentore vërtet kishte filluar valën e madhe të demonstratave. Andaj rrugën e tij ndoqën mandej edhe luftëtarët e lirisë, ushtria çlirimtare e Kosovës në krye me komandantin legjendar Agim Gashi edhe vllau i tij pra i Tahir Mehës, e ndjek rrugën e vllaut dhe babait edhe të gjyshit Emin Lati edhe ndërbreza kjo familje dëshmohet duke rënë edhe ky heroikisht në fush betej në mars të vitit 1999 në Qebrel, pra ishte fjala për Beqir Mehën, babajnë e Ilirit që kishte Mysafir sonte. Duke falendruar edhe një herë të nderuarin z.Ilir Mehën, këtu pra të dashur miq, po ndahemi me shpresë që keni kaluar bukur, qastet bukura në vazhdim me valët e Radio Lyrës. Nga unë Agim Gashi, një natë mirë dhe miru dëgjofshim kudo që jeni. Dikush majt jashkel lullet, por trimëria nuk përkullet, jem ka shekuj, prekas me alet, o kushtrim lufte marin e malet o he. Nuk ka force u qenjil trimin, Tahir Meha asnjë dorëzimin, pushka ti hej, 20 vjet, por vallar mikun e godet o hej. Kush po e ban e pushken flak, Tahir Meha me babën flak, një kull vete në malësi, vol për vol me një ushtri, po
shkrin hekur babe djal, Tan kun topin e kanë ngal, zjakuria e kadrës patit, jam hej nipi e min latit o hej. Grysel dita e vjen teri, tanar mistem I kapte meri, tore vera pej, shkon mandatat, po mordja vetek dhe hej mrapa hej. Ajo pushke tahirit, nise shkrepe ndort beqirit, Ti hej, niset vjet, po ne ballar mikun e godet o hej. Kush po e ban heu pushken flak, Tahir Meha me babën plak, Ni kull veter me valësi, Von për von me një ushtri, Po shkrin hekur babe djal,